Zonja dhe zotërin, ju përshëndes. Në Shkodër është shënuar një tjetër viktim nga COVID-19 duke e quar në total numri në 24, ndërkohë në orët e fundit nga 21 raste të reja me koronavirus, 13 prej tyre janë regjistruar në Shkodër, ku ekspertët po diskutojnë për masa më të forta në kryeqendrën e veriut. Policia nis kontrollin me dron për të monitoruar orarin e respektimit të ndalim qarkullimit. Dronët do të përdoren kryesisht në zonat urbane, por dhe gjatë natës, ku do të dëgjohet dhe një thirrje e policisë. Autoritetet thonë se zgjatja e fashës së lëvizjes do të thotë më shumë kontroll. Nga sot kanë hyrë në fuqi masat e reja të lëvizjes përmes një urdhri të lëshuar nga Ministria e Shëndetësisë. Të gjitha njësitë e shërbimit do të qëndrojnë hapur deri në orën 17:30, ndërsa nga e premtja deri të hënën në mëngjes do të jetë karantinë e plotë. Kryeministri Britanisë Madhe Boris Johnson është shëruar plotësisht nga COVID-19. Testi konfirmues doli negativ, konfirmoi zëdhënësi i tij. Zoti Johnson doli pas një jave nga spitali, ku për 3 ditë qëndroi në terapi intensiv. Në Shkodër pra është shënuar një tjetër viktim nga COVID-19 duke e quar në total numri në 24, ndërkohë në orët e fundit ka 21 raste të reja me koronavirus, 13 prej të cilave pikërisht në Shkodër. Do të lidhemi me Klodian Zhivanin. Klodi, të përshëndes, cilat janë të rejat e fundit për viktimën në Shkodër, pasi Ministria ende në fakt nuk ka një konfirmim zyrtar? Po, përshëndetje Ilir, ka vijuar edhe gjatë ditës së sot me të rritet numri të prekurve në bashkinë e Shkodrës, madje me shifra të frikshme, teksa kemi raportuar edhe për një viktim. Kanë qenë bluzët e bardha të Spitalit Rajonal të Shkodrës, të cilët kanë njoftuar sot se një 45 vjeçar ka ndërruar jetë. Prej 5 ditësh ai ishte shtruar në repartin e reanimacionit pasi kishte probleme të rënda shëndetësore, teksa mëngjesin e sotëm rreth orës 4:30 minuta ka ndërruar jetë. Do të jetë Ministria e Shëndetësisë e cila do të konfirmojë në vazhdim nëse personi në fjalë pra 45 vjeçari ka ndërruar jetë për shkak të problemeve shëndetësore apo nga COVID-19, pasi prej 2 ditësh ka rezultuar pozitiv ndaj këtij virusi së bashku me motrën e tij. Pritet pra dhe reagimi i Ministrisë për të parë nëse është viktima radhës nga COVID-19 në Shkodër apo ka patur probleme dhe komplikacione të tjera shëndetësore. Çfarë dim për mënyrën e përhapjes së infeksionit te rastet e reja dhe çfarë kanë diskutuar sot autoritetet atje ku kanë pasur me vete edhe ekspertët e shëndetësisë? Po, nga 32 testime të bëra gjatë 24 orëve të fundit, 13 prej tyre kanë rezultuar pozitive. Është një shifër e frikshme, mund të themi, pasi edhe vetë harta e përhapjes është e keqe në këtë situatë të cilën ne jemi. Kemi 6 të infektuar në Spitalin Rajonal të Shkodrës, 2 prej tyre janë bluzët e bardha, pra infermier, ndërsa 4 janë pacient. Spitali Rajonal i Shkodrës, çka duhet të ishte ndoshta ndërtesa ku të kishim të shëruar, tashmë është kthyer në një vatër të rrezikshme për përhapjen e koronavirusit, ndërkaq të prekurit e tjerë janë nga zona e Shirokës dhe nga Xhabia. Zëvendës ministri i Brendshëm Besfort Llamallari së bashku me drejtues të lartë të policisë së shtetit ishte sot në Shkodër, ku inspektoi edhe tregjet çka konsiderohen si problematike në Shkodër, ndërsa diskutua për masat e tjera që duhet të merren. Realisht ai dha udhëzime për policinë e Shkodrës që të tregohet më vëmendshme, sidomos në lëvizjet e grumbullimet e qytetarëve, teksa gjatë ditës së sotme, sidomos në qendrat të qytetit, ka patur masa të shtuara e madje edhe një numër rekord të xhopave të vëna, por nëse në qytetin e Shkodrës në qendër pra ka masa të shtuara, e kundërt apo ndodh në lagjet periferike të qytetit atje ku jeta po vijon normalisht. Lodit, falenderoj për këtë lidhje. Ka mbritur në 467 numrit infektuarve në vendin tonë. Do të lidhemi me gazetaren Alma Demiraj në Spitalin Infektiv për të mësuar më shumë. Alma, të përshëndes, si është harta e rasteve të reja me Covid? Përshëndetje Ilir, kemi shënuar një rritje të numrit të rasteve të reja pozitiv me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit, krahasuar me një ditë më parë, por me sa duket kjo rritje po na vjen nga qyteti i Shkodrës, pra janë 13 raste të reja pozitiv me COVID-19, por fatmirësisht nuk ka rritje të numrit të atyre që kërkojnë ndihmë mjekësore të trajtohen në spital. Madje duhet thënë, Spitali Infektiv fatmirësisht në këtë histori me epideminë e COVID-19 nuk është mbushur asnjëherë në kapacitetin e tij të plot. Aktualisht që flasim janë
23 pacientë që janë duke marrë trajtim mjekësor në këtë shërbim, janë 7 në terapi intensive dhe vetëm 2 me frymarrje të drejtuar. Po kështu, spitali COVID-2, i cili është planifikuar për rastet e rënda me insuficiencë respiratore, po trajton aktualisht 9 pacientë, 7 janë në terapi intensive dhe janë 5 me frymarrje të drejtuar. Gjatë 24 orëve të fundit, Ilir ka patur edhe një numër të shtuar të atyre që janë shëruar, presupozohet që janë shëruar, janë 15 pra që kanë bërë analizën testin konfirmues dhe u ka rezultuar negativ, duke bërë që numri në total i të shëruarve të shkojnë në 232. Konsiderohet një situatë e mirë, edhe pse ka patur rritje të numrit të rasteve gjatë 24 orëve të fundit, është një situatë e mirë që po kalon Shqipëria për sa i përket epidemisë së COVID-19. Gjithçka është e përballueshme, një pjesë mbahet në survejancë nëpër shtëpitë e tyre. Fatkeqësisht kemi patur edhe 2 fëmijë të tjerë që kanë rezultuar pozitiv, por fëmijët, siç e kemi theksuar, janë asimptomatik ose kalojnë pak me simptoma fare të lehta. Megjithatë, le të ndjekim deklaratën e bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë nëpërmjet drejtoreshës së Institutit të Shëndetit Publik, doktoresha Albana Fico. Dje janë testuar 193 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 21 raste të reja pozitiv me COVID-19, nga të cilët një personel shëndetësor dhe 2 fëmijë që janë asimptomatik. Deri në këto momente janë testuar 4070 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 467 raste. Në këtë grafik, i cili tregon kurbën nga dita e shfaqjes së shenjave klinike, deri në vendosjen e diagnozës, mesatarja është 5.8 dhe ky është një indeks i rëndësishëm për kapjen në kohë të rasteve pozitive. Betejën me këtë sëmundje e kanë humbur deri tani 23 qytetarë, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të personelit shëndetësor. Në 24 orët e fundit, 15 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke quar numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 232. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 43 të shtruar, 7 pacientë janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Ndërsa në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi gjenden të shtruar 9 pacientë, 7 janë në terapi intensive, ndërsa 5 prej tyre janë të intubuar. Totali i pacientëve të shtruar në të 2 spitalet është 52. Alma, po për situatën në Shkodër, çfarë po diskutojnë ekspertët? Në fakt, Ilir, janë nisur një grup epidemiologësh nga Instituti i Shëndetit Publik këtu në Tiranë, bashkë me shefen e sëmundjeve infektive zonjën Silvabino, për të parë nga afër se çfarë po ndodh në Shkodër, pasi ka një rritje të numrit të rasteve të reja pozitiv me COVID-19. Dhe unë kam mundur të kontaktoj me ta, ajo që po ndodh në Shkodër është se qytetarët shkodran nuk po i binden urdhrave të dalë, nuk po i respektojnë rregullat e karantinimit. Ata dalin madje grumbuj nëpër makina, udhëtojnë nga 5 persona brenda makinave pa respektuar rregullat e përcaktuara më herët. E me sa duket, Shkodra riskon të vihet kundrejt rregullave akoma më të ashpra, më strikte, ndoshta drejt një izolimi, por këtë do ta vendosin autoritetet më të larta. Këtë më kanë thënë epidemiologët atje si vendas, edhe këta që janë nisur, grupi që është nisur nga Tirana, pasi nuk po respektohen siç duhet rregullat e karantinimit, çka ka bërë që Shkodra të kthehet në një vatër e COVID-19-s. Alma, të falenderoj për këtë lidhje. Policia nis kontrollin me drone për të monitoruar orarin e respektimit të ndalim qarkullimit. Dronët do të përdoren kryesisht në zonat urbane, por edhe gjatë natës, ku do të dëgjohet dhe një thirrje e policisë. Autoritetet thonë se zgjatja e fashës së lëvizjes do të thotë më shumë kontroll. Le të ndjekim Andi Borë. Policia tashmë do të përdor dron për të ushtruar kontrolle në territorin e vendit për sa i përket respektimit të orarit të liridaljes nga ana e qytetarëve. Gjithashtu, nëpërmjet këtij droni, qytetarët mund të dëgjojnë edhe këtë thirrje që bën policia e shtetit. Të nderuar qytetarë, ju lutemi respektoni rregullat e sigurisë për parandalimin e përhapjes së infeksionit COVID-19. Ruani veten dhe të tjerës. Dronet do të përdoren kryesisht në zonat urbane për të identifikuar persona të cilët do të shkelin karantinën apo do të shkelin orarin e ndalim qarkullimit. Nga ana tjetër, këta drone do të mund të përdoren edhe gjatë natës, pas janë të pajisur me ndriçues, si edhe me kamera termike.
Zoti kryetar, ju lutemi trajtohuni në banesë. Ju lutemi, erdhi masa për të larguar dhe qëndruar në banesat tuaja. Zoti kryetar, vazhdoni aty. Kjo formë e kontrolli vjen pas zgjerimit të fashës orare, për të cilën ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, gjatë prezantimit të dronëve, u shpreh. Me zgjerimin e fashave orare për lëvizjen e qytetarëve, të cilat kanë filluar sot, për policinë, kjo do thotë më shumë punë, më shumë angazhim dhe në thelb i gjithë relaksimi ose zgjerimi i fashës orare do të thotë për policinë më shumë kontrolle. Duhet bëjë një thirrje qytetarëve që ta kuptojnë drejt që zgjerimi i fashës orare do të thotë që thjesht të krijohen më shumë mundësi për ata që duhet shkojnë në punë dhe të ulet dënësia në qarkullim për ata që duhet shkojnë për të blerë. Më herët, dronet janë përdorur për të identifikuar shkelësit e qarkullimit rrugor, si edhe kontrolle për kultivim kanabisi, ndërsa këtë herë, dronet do të përdoren për qytetarët të cilët do të dalin nga shtëpia duke thyer rregullat në kohën e pandemisë. Për Top Channel, Andi Bora. Nga sot kanë hyrë në fuqi masat e reja të lëvizjes përmes një urdhri të lëshuar nga Ministri e Shëndetësisë. Për më shumë detaje do të lidhemi me gazetarin ton Muhamet Veliu. Muhamet, cilat janë rregullat e reja që kanë nisur të aplikohen prej orës 5 të mëngjesit sot? I lirë urdhri i Ministres së Shëndetësisë ka 3 pika. Pika e parë nis me një masë lehtësuese. Pikërisht në këtë pikë thuese lejohen të kryen aktivitetet e tyre vetëm në fashën orare 05, 17 e 30, duke filluar nga dita e sotme, pikat e shitjes së produkteve ushqimore me pakicë dhe shumicë, pikat e tregtisë së barnave, produkteve mjekësore dhe institucione financiare, pra bankat. Nuk ndryshon numri i personave që duhet të dalin nga një familje për të kryer shpenzimet ditore, ndërkohë që pika e dytë e urdhrit kërkon që të gjitha njësitë tregtare, punonësit që shërbejnë në këto njësi tregtare të jenë të pajisur me maska dhe doreza, sikurse duhet të kenë në dispozicion lëndë dezinfektuese për të gjithë personat që hyjnë në ambientet e dyqanit apo njësitë tregtare. Ndërsa masa e tretë i lirë është një masë shtërnguese, ku flitet për kufizimin e lëvizjes në të gjithë qendrat urbane të Republikës së Shqipërisë për të gjithë kategoritë këmbësor, bicikleta, ciklomotor, motomjete dhe mjete, si dhe ndalimi i ofrimit të shërbimeve për qytetarët nga aktivitetet e lejuara çdo fundjavë, duke filluar nga e premtja në orën 17:30 deri të hënën ora 5:00. Përjashtohen nga ky rregull të gjithë mjetet e transportit të mallrave dhe të produkteve ushqimore, policia e shtetit, forcat e ushtrisë, njësitë kritike të shërbimeve shtetërore dhe të kompanive mediatike, si dhe shërbimet në banesa. Muhamet, falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Por si ka qenë situata në tregje sot me zgjatjen e orarit deri në orën 17:30? Le të ndjekim si Dori Lagjonin. Kjo e hënë është dita e parë me fashën e re të orarit që i lejon të gjithë qytetarët të kryejnë pazaret e tyre deri në orën 17:30. Për këtë arsye ndodhemi në një nga tregjet e Tiranës, më saktësisht në tregun e fruta perimeve tek Vasil Shanto. E tregtarët na kanë treguar se kjo fashë e re e orarit ndihmon vërtet shumë jo vetëm ata, por edhe qytetarët. Kjo është në të mirë të dy palëve, edhe të qytetarëve që dalin për të blerë, edhe në të mirën tonë që zgjatet fasha orarit, se me thënë drejtën, me të fashën e parë sikur grumbulloshin kokë në kokë dhe nuk ishte në të mirë të dy palëve. Kjo po, për të ruetur dhe një tjetër nga kjo që na ka gjetur. Apo respektohet distanca, rregullat nga qytetarët? Patjetër, normal. Ditë e para ishin që ka shumë, pastaj më mbrapa, pastaj mendimin edhe të policisë bashkiake, këtu është vënë goxha rregull. Edhe vetë do kemi pak kohë më të lirë për të bërë pazar për vete, për gjëra të tjera. Nuk keni pse nxitoheni? Po patjetër, se sa të vish në ora 8, ti ikësh ora 1 më shumë ikën rrugë, tu ikën të ardhë. Do të zgjat dhe unë tani hiksem në fshat. Ikë tani. Është përbën ndryshim për ju? Jo, asë ndryshim. Një gjë s'kam sik, një gjë s'po ikë. Ndë po ikë. Apo respektohet distanca, rregullat nga qytetarët? Po, falë të policëve që i marrë një nga një, na ndihmojnë shumë. Ky orar që është tani është i mirë edhe për klientët dhe për tregtarët. Është orar shumë realizuar, është tamam. Se ku ishte orari i shkurtër dhe klientët nxitonin, nuk e marrin distancën dhe ne nuk punonim më shumë se siç është për të punuar, ky orar është shumë i mirë.
Rregulli në tregje nuk mungon, diçka që u vërtetua dhe nga fjalët e të gjithë tregtarëve, të cilët tregojnë se qytetarët janë bërë më të përgjegjshëm duke ruajtur distancën 1 metër, duke përdorur maska apo edhe doreza. Megjithatë, që ata të jenë më të përgjegjshëm, sigurisht që ka ndihmuar dhe prania e forcave të armatosura policisë bashkiake në çdo treg të kryeqytetit. Biznesi i vogël kërkon lehtësi për dëmet e pësuara nga ndërprerja e punës si pasojë e Covid-19. Do të lidhemi me Vali Qyrfyqin, e cila ndodhet me një përfaqësues të bizneseve në plazhin e Durrësit. Vali, të përshëndes. Përshëndetje Ilir, turizmi në fakt ka qenë një nga sektorët më të dëmtuar në këtë periudhë të pandemisë. Shumë biznese janë në prag të falimentimit ose kanë falimentuar, ndaj ata kërkojnë mbështetjen e qeverisë si një element thelbësor për të mbijetuar në këtë situatë. Unë kam këtu pranë Indrit Nuredinin, një nga përfaqësuesit e biznesit të vogël në sektorin turistik, por i gjithë sektori turistik është në krizë, në fakt apo jo? Përshëndetje, unë jam një operator turistik në qargun e Durrësit. Ky sezon, siç dihet, ku dëmi i parë erdhi pas tërmetit, i cili paralizoi, po themi, në një farë mënyrë sezonin turistik 2020. Por kjo pjesa e dytë që ndodhi, pjesa e pandemisë, kjo pati një bllokim global të turizmit, e cila bërë një paralizim, një paralizë totale të këtij lloji biznesi, e cila ka sjell disa dëme të mëdha, domethënë dhe në pjesën e kancelimit dhe në pjesën e ngrirjes të shumë kontratave që ne kishim me operatorë të huaj, e cila është një diçka domethënë e paparashikuar që krijoi një ngërç shumë të madh që do e ketë dhe një pasojë dhe një shtrirje shumë të gjatë në kohën e vazhdim. Pritet një paket mbështetëse nga qeveria. Çfarë do donit ju që të përmbante kjo paket konkretisht? Atëherë, nëpërmjet mediave dhe intervistave të shumta që zoti kryeministër po mundohet me çdo mënyrë dhe me ekspertët e tij financiar, po mundohet të japi një mbështetje turizmit, duke qenë se unë bëj pjesë edhe në shoqatën ATA, e cila është një shoqatë komplet operatorëve turistik. Ne kemi bërë dhe kërkesat tona nëpërmjet kësaj shoqate ATA, por në krahas këtyre kërkesave që ne kemi parashtruar në mënyrë zyrtare, mira do ishte domethënë që qeveria të krijonte një paketë mbështetëse në një fushë të gjerë dhe në një harë kohor pak të gjatë, jo imediate dhe si të themi paketa që funksionojnë momentale. Duhet një paket me një kohë zgjatë më të madhe, për shembull në pjesën e TVSH-s dhe në pjesën e tatim fitimit. Do ishte një diçka shumë e mirë duke parë edhe me ekspertët kontabil dhe me ekspertët e financës, të cilët mund të shikojnë një kohështrirje të gjatë për punën e TVSH-s dhe tatim fitimit. Gjithashtu edhe Ju kërkoni heqjen e TVSH-s apo uljen e saj? Çfarë kërkoni konkretisht? Ne kërkojmë zbutjen fiskale të gjithë taksave fiskale domosdoshmë ndërmjet shtetit dhe privatit. Kjo do të ndihmonte shumë fushën e turizmit që të kishte një ripërtëritje të shpejtë. Pastaj unë nuk mund të flas dot me shifra sepse kjo i takon ekspertëve financiar që ta përcaktojnë shifrën se sa mund të bëhet, por rëndësi ka që ne të pësojmë një farë ulje në pjesën e TVSH-s për pjesën e restoranteve dhe të bareve. Mirë do ishte edhe në fushën e hotelerisë, por thashë unë nuk mund të flas dot me shifra sepse këto janë gjëra që i përkasin fushës financës. Gjithashtu edhe ke pjesa e taksa vendore, nëse do kishte vend për një ulje, sepse pjesa e shtyrjes e kuptojmë që pjesa e qeverisë ka një bon sens që t'i shtyjë dhe t'i fali dhe kamatvonesat edhe këtë lloj problematike. Duke shpresuar që pushteti qendror dhe vendor ta dëgjojë zërin e biznesit turistik, linja për ju në studio, Ilir. Falenderoj Vali Qyrfyqi dhe zotin Nuredini. Gjithashtu, situata e Covid-19 ka pezulluar dhe kontratat e punës për punëtorët që do të vinin nga jashtë dhe kryesisht pjesa më e madhe do të merreshin me ndërtimin e banesave pas tërmetit 26 nëntorit. Le të ndjekim Elda Mengën. Para pandemisë mundësonin punësimin e të huajve në vendin tonë, ndërsa sot kompanitë ndërkombëtare të punësimit kanë mbetur vetë pa punë. Sikurse shumë biznese në Shqipëri, të cilat janë mbyllur ndoshta dhe jo me vendim apo me urdhër, por janë mbyllur për shkak të ndalimit lëvizjes qytetarëve, jo vetëm ne.
po çdo lloj zyre apo çdo lloj biznesi i cili ka mbyllur shërbimet, nuk mundet që të përballojë këtë lloj situate për një kohë shumë të gjatë. Pasi për hir vërtetës klima të bëhet biznes në Shqipëri nuk është në kulmin e saj apo në majën e saj. Bollë vështirësi ka biznesi në përgjithësi. Dhe bashkë me këtë vështirësi janë mbyllur nga të gjitha anët, nga të gjitha drejtimet çështja e tarra, çështja e incoming. Kompanitë e punësimit e raportojnë se qindra kontrata pune kanë mbetur pezull për shkak të mbylljes së kufijve. Krau i punës nga jashtë parashikonte të vinte në Shqipëri më së shumti për rindërtimin e banesave të prishura nga tërmeti. Ne kemi një grup punonjësish pothuajse ka 100 veta, të cilët janë në procesin e leje pune, viza e tjera, të cilat për shkak të pandemisë, për shkak të situatës që ndodhi, janë pezulluar që gjitha. Punonjësit e huaj, të cilët neve sjellim si zyrë në Shqipëri, janë kryesisht nga vendet aziatike, për shkak se përshtaten me marzhin tonë të pagesave. Domethënë, pak a shumë marrin të njëjtën pak që merrte një punonjës shqiptar në të njëjtin pozicion. Dhe janë Bangladeshi, Sri Lanka, Nigeria, Maroko, ka shumë vende të cilat janë të njëjtit nivel që përshtaten me këto paga. Nëse pandemia zgjat, vështirësitë e biznesit do të jenë të mëdha, por edhe shpallja e falimentit nuk është vendim i lehtë dhe as zgjidhje për ta. Teknikisht nuk e shpall dot. Pra, pavarësisht kërkesave apo pavarësisht detyrimeve që mund të kesh etj, të shpallësh falimentin është pothuajse e pamundur. Sepse ka pasojë edhe pasojë ligjore. Sepse në moment që një biznes shpall falimentin, minimalisht do të merret në hetim nga organet kompetente. Dhe duke marrë në hetim, minimalisht do të ngarkohet me stres, me probleme etj. Kështu që edhe nëse një biznes do të shpall falimentin, unë kam përshtypjen që e ka të pamundur të shpall falimentin. Biznesi i madh dhe i vogël kërkon ndërhyrje konkrete nga shteti me ndihmë apo paketa ekonomike, për shkak se shumë prej tyre kanë të vështirë mbi jetesën. Ky është Top Channel. Një 15 vjeçare në Korçë po lufton me jetën, por jo prej Covid-19. Ajo nuk ka shkuar asnjëherë në shkollë pasi është prekur nga skolioza, ndërsa familja e saj nuk ka mundësi që të përballojë shpenzimet e operacionit. Le të ndjekim Doriela Çule. Kristiana, 15 vjeçare, ka nevojë për ndihmë. Ajo nuk ka shkuar asnjëherë në shkollë, nuk ka shoqe dhe njeh vetëm familjen e saj. Por për shkak të gjendjes shëndetësore, ajo sot po lufton për jetën. Kristiana është prekur nga skolioza, ndërsa familja e saj është gjunjëzuar, pasi nuk ka mundësi të përballojë shpenzimet e operacionit. Deformimi i rënd i shtyllës kurrizore çdo ditë shton rrezikun për jetën e Kristianës, ndërsa për familjen e saj shuma prej 25.000 eurosh që duhet të sigurojnë është një barierë që nuk mund ta kapërcejnë të vetëm. Nuk duam as për bukë, as për gjë, vetëm për fëmijën, të shpëtoj jetën e fëmijës. Se bukë njeriu punon edhe ron. Me sakrifica punon edhe tokat, nuk i le, po të duash, po për këtë shumë nuk e bëjmë dot. Kemi munduar shumë, është e pamundur të bëj këtë shumë të madhe. Që në fëmijëri ajo është diagnostikuar me epilepsi, ndërsa 2 vite më parë vuajtjeve të saj ju shtua dhe kjo sëmundje që po avancon shpejt, por që për prindrit dhe motrat e saj u kthyen në një dramë të rëndë. Të gatshëm të bëjnë gjithçka për ta shpëtuar, ata janë përpjekur të shesin shtëpinë që ende nuk e kanë përfunduar së ndërtuari, të kërkojnë kredi, të marrin hua tek të njohurit e tyre, por nuk ja arritën, e ndërsa ditët kalojnë për familjen shpresat po zbehen. Adelina, nëna e Kristianës, thuaj se nuk e kalon pragun e derës duke u kujdesur për të bijën, ndërsa sot apelon për ndihmë. Kam nxjerrë dhe shtëpinë në shitje, kam një ndërtesë të vogël, kam nxjerrë dhe tokat e mia, milem një tokë të buri kanë edhur dhe në internet dhe nuk e shitur akoma. Dhe tokat këtu mi kanë dhenë vllai, motra mi kanë dhenë për të shitur dhe ato nuk i shesim dot. Kjo nuk e lëshon dot 5 minuta tiki. Ja si që shikoni dhe vetë, kjo nuk qëndron dot, nuk e mban dot. E mban të nëna ime më përpara, ajo e 75 vjetësh, nuk mund të ta mbaj dot. Që bënja në punë edhe mund të punonja nga e keqja, tash s'punoj dot. Në ditët kur të gjithë po qëndrojnë të izoluar në shtëpi për të mos u prekur nga koronavirusi, mbështetja për jetën e Kristianës është një thirrje e fortë për të gjithë ne. Situata është alarmante në Kosovë pasi rastet e reja me të infektuar janë shtuar shumë në orët e fundit dhe ka një përhapje në shumë qytete.
Policia e Kosovës ka ndaluar 102 persona gjatë 24 orëve të fundit për shkak të mos respektimit të masave të kufizimit që synojnë frenimin e përhapjes së koronavirusit. Numri më i madh i qytetarëve që nuk kanë respektuar masat është nga Prishtina, ku u regjistruan 47 shkelës. Kryeqyteti kosovar hyri të dielën në karantinë, pasi Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njoftoi shtimin e numrit të rasteve me COVID-19. Përveç Prishtinës, në karantinë kanë hyrë edhe Prizreni, Ferizaj dhe Suareka, që nga shpërtimi i virusit në Kosovë në 13 mars, të dielën u regjistrua numri më i madh të prekurve brenda një dite, 79 të tillë. Aktualisht në të gjithë territorin e Kosovës janë infektuar 362 persona, 59 janë shëruar, ndërsa me viktimën e fundit bilanci i jetëve të humbura ka shkuar në 8. Në vazhdon e betejës kundër virusit, autoritetet atje kanë shpallur gjendjen e emergjencës për shëndetin publik. Sa ka që janë regjistruar edhe 4 viktima të reja nga koronavirusi në Maqedoninë e Veriut. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, 2 prej tyre ishin në Shkup. Bilanci i viktimave në vend ka shkuar kështu në 38. Ministria e Punëve të Brendshme sa kaq për të parën herë që nga aplikimi i kufizimit të lëvizjes gjatë fundjavës nuk ka regjistruar asnjë shkelje nga qytetarët. Por në Kosovë nuk ka vetëm betejë me COVID-19, por dhe betejë politike. LDK-ja ka thirrur forumet për të vendosur për një koalicion të ri me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, me Nismën dhe me Pakicat, nëse vetëvendosja nuk vendos për emrin e ri për kryeministër. Lidhja Demokratike e Kosovës ka filluar përgatitjet e para për koalicionin e ri qeverisës, në rast se lëvizja vetëvendosje nuk e dorëzon emrin e të mandatuarit apo dështon të sigurojë votat që i duhen në kuvend. Kreu i LDK-s, Isa Mustafa, i tha gazetës Ekspres se për koalicionin me AAK-n, Nismën, AKR-n dhe Pakicat, Këshilli i Përgjithshëm i Partisë do të vendos përmes votës deri nesër në orën 16. Tashmë kanë kaluar 2 javë prej kur presidenti i vendit ka kërkuar nga vetëvendosja që të bëjë propozimin e emrit të ri për të mandatuarin me krijimin e qeverisë, pasi ajo aktuale u rrëzua në kuvend me mocion mosbesimi. Edhe pse partia Albin Kurtit ka deklaruar se do t'i përgjigjet presidentit, një gjë e tillë ende nuk ka ndodhur. Përderisa vetëvendosja nuk po jep shenja për formimin e qeverisë së re, Lidhja Demokratike e Kosovës ka dorëzuar një propozim në organin më të lartë të partisë. Mustafa thotë se ka kërkuar miratim nga Këshilli i Përgjithshëm për një koalicion me AAK-n, Nismën, AKR-n dhe komunitetin jashtëshumitës. Kjo sipas tij do të bëhet nëse shterojë në rrugët kushtetuese me partinë që doli e para fituese nga zgjedhjet. Në Britani ka nisur një polemik nëse kryeministri Boris Johnson do duhet të rikthehet sa më shpejt në krye të qeverisë apo jo, ndërkohë njoftohet se ai rezultoi negativ pas testit në spital nga Londra. Është në linjë të drejtë për drejtë korespondenti ynë Arben Manaj. Arben, përshëndes, një polemik shumë herët apo jo për një pacient sa po dal nga spitali? Përshëndetje Ilir, normalisht ashtu duhet jetë pasi të gjithë ata pacientë që kanë dalë nga terapia intensive të duhet paktën disa javë të rikuperohen, siç po mendon se po bën edhe kryeministri Boris Johnson në rezidencën qeveritare Chequers në veri perëndim të Londrës bashkë me partneren e tij Carrie Simons, 23 vjeçme, se ai me të cilin përse një fëmijë që duhet vinë këtë jetë pikërisht në muajin kur ka lindur Boris Johnson për mbushur 56 vjeç. Praktikisht Boris Johnson, siç tha dhe ju Ilir, ka testuar negativ në spital dhe pati nga vëzhgues të ndryshëm ngritje vetullash kur pan fotografinë e makinës së kryeministrit ku bodyguardët dhe shoferët e tij ishin pa maska. Ndoshta kjo ka qenë edhe një nga arsyet përse zyrtarët e Downing Street kanë vendosur të bëjnë njoftimin që Boris Johnson është negativ. Problemi më i madh është polemika midis asaj çfarë duhet bërë me jetën dhe ekonominë. Ditën e njëjtë këtu në Britani të Madhe, qeveria britanike do duhet të marrë vendimin nëse do të relaksojë masat e karantinimit. Të mos harrojmë se Britania e Madhe humbet nga koronavirusi 2.4 miliard sterlina në ditë, që është pothuajse sa gjysma e GDP-së së Shqipërisë në vit. Mbetet të shihet nëse Boris Johnson do të jetë në gjendje gjatë kësaj jave të japë mendimin e tij për relaksimin e masave apo jo, por sipas gjitha gjasave do të kemi një shtyrje të kësaj vendimarrje se sa relaksim, i cili besoj nëse unë do të vija bazë do të ishte diku nga 2 javët e para të muajit maj. Ilir. Arben, ndërkohë autoritetet e shëndetit kanë vendosur një kriter të vështirë moral dhe etik për pacientët mbi 65 vjeç. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht, shkurtimisht?
Shkurtimisht bëhet fjalë që gjithë pacientët që janë mbi 65 vjeç e sipër, me ta do të aplikohet një sistem pikëzimi ku ata do të përcaktohet në bazë të moshës, në bazë të brishësisë fizike dhe patologjive të tjera. Nëse këta do duhet të futen në terapi intensive, ideja është që të lirohen sa më shumë shtretër për pacientë të tjerë, dhe nëse këta pacientë që janë mbi 65 vjeç do të arrin tek pika 8, pra nota 8 nga 1 deri në 10, këtyre nuk do t'ju mundësohet trajtimi në terapi intensive. Arben Manaj, të falenderoj për këtë lidhje direkt. Si kudo në botë edhe në Shqipëri, një ndër të paktat efekte pozitive të izolimit njerëzve është se nga kjo ka përfituar natyra, në laguna janë shtuar shpendët. Në të gjithë botën kemi parë këto ditë se si kafshët dhe shpendët janë rikthyer në hapësirat e uzurpuara nga njerëzit. Nuk bën dallim as Shqipëria. Vëzhgimi i florës dhe faunës së zonave të mbrojtura Karaburun Sazan ka treguar se kemi një shtim të specieve. Shikimi i fokus me anë të vëzhgimit 4 herë për muaj shkurt tregon një nga besoj arsyet kryesore ose një nga faktorët kryesorë që mungesa e një aktiviteti dhjetar, mungesa e aktivitetit të peshkimit e ka bërë atë që të afrohet dhe brigjeve dhe të shikohet edhe në sy të lirë. Karantinimi i njerëzve dhe ndërprerja e veprimtarisë së njeriut ka bërë që flamingove në lagunën e Nartës t'u rikthehet qetësia, çka u siguron kushte optimale për ushqyerje dhe riprodhim. Edhe në parkun kombëtar të Llogaras, kamerat kurth kanë filmuar dhe fotografuar specie të ndryshme. Të natë e fundit kanë treguar që ka një shtim shumë të lartë të specieve, por edhe shikimi që ishte bërë shqiponjës malit në majën e Çikës, një popullat të madhe të ujkut në parkun e Llogorajit, apo sorkave dhe thellëzës së malit në rezervatin natyror të menaxhuar. Janë disa nga treguesit kryesor që tregojnë që vërtet në përgjithësi fauna ka fituar, natyra ka fituar. Natyra i dha një leksion njerëzve në këtë kohë pandemie. Duke ditur që tani kemi kuptuar çdo thotë jesh në kafaz. Do thotë nga karantina jemi detyruar gjithë mbyllemi në ato kafaze tona të shtëpisë, të kuptojmë pastaj se kush mban gjëra në kafaz. Shpend apo kafshë ndryshme, është mirë që me një gjestë shumë të thjeshtë të jap ato të lirojnë natyrë. Fantazia e fëmijëve nuk ka kufi edhe në këto periudhë karantinimi. Ne do të cillim tani një 11 vjeçare që pikturon natyrën duke qëndruar në shtëpi. Fantazia e fëmijëve është ajo që zbukuron ditët në karantinë për familjet e izoluara. Jemi në Vlorë me Emin, piktoren e vogël. 11 vjeçaren e gjejmë në shtëpi të veshur me përparsën e punës dhe divanin ku ajo gjatë ditës ri, të cilin e ka kthyer në kavaletën e saj. Nuk mërzitem dhaj shumë, sepse kënaqem duke pikturuar dhe po ashtu loz edhe sha me babin. Këtë kam bërë në këtë periudhë, kam pasur një javë, kjo sepse ka qenë pak e vështirë tek pema. Çdo ditë jave Emi bën mësimin online dhe pastaj ushtron pasionin e saj për pikturën. Unë ndihem mirë dhe me mësimin online, sepse neve na i shpjegojnë mësuesit mësimet dhe i kuptojmë dhe mund t'i bëjmë thjesht detyrat. 2 orë qëndroj sepse duhet i bëjmë sa më rregull që kur të vemi përsëri në shkollë mësuesja të kënaqet me punën që kam bërë. Për nxënëse në klasën e 5, dita merr kuptim teksa pikturon e sidomos kur subjekti i pikturës është natyra. Në këtë javë izolimi ajo ka realizuar 3 tablo dhe për të kjo është mënyra më e mirë për të kaluar këto ditë larg bankave të shkollës dhe shoqeve të saj.